Kryeministri i Kosovës Bajram Rexhepi ka thënë se krijimi i një force ballkanike e cila do të merrte mbi vete detyrën e ruajtjes së paqes në Kosovë është i paimagjinueshëm. Këto komente Rexhepi i bëri pas deklaratës së komandantit të KFOR-it në Kosovë, gjeneralit italian Fabio Mini, sipas të cilit KFOR-i do të qëndrojë këtu edhe për të paktën 5 vjet, ndërsa më pas ai mund të zëvendësohej me një forcë rajonale të përbërë nga trupat e Maqedonisë, Bosnjës, Serbisë e Malit të Zi, Shqipërisë dhe Kosovës. Kryeministri ka shtuar se një ide e tillë do të ishte e parealizueshme dhe se i duket një iluzion që forcat të cilat kanë shkaktuar konflikte këtu të jenë paqëruajtëse. Sipas Deutsche Welle, ideja e gjeneralit italian Mini është quajtur personale nga zyrtarët e NATO-s.